kjo që po bëjmë ka të bëjmë me çështjen e spionave, çështjen e despionizimit. Për sa i përket kësaj, kjo nuk është një çështje që lidhet me këtë paketë. Dhe juristët tan, edhe në shumë konsulta që kemi bërë, e shohin si juridikisht pa mbështetur në kushtetut përfshirjen e një ndryshimi të tjerë që të pamundsoj personat e shpallur non grata në ndalesë ligjore, por ajo që ne duhet bëjmë dhe duhet të rrisim dhe të përmirësojmë pse jo dhe kuadrin ligjor ka të bëjë me detyrimin e institucioneve hetimore në Shqipëri që kur një person shpallet non grata me argument të përfshirjes në minim të demokracisë të korrupsionit nivelit lart, ky person në Shqipëri duhet hetuar në mënyrë të thelluar dhe të menjëhershme. Nuk mund të lihet në dëshirën ose jo të prokurorisë apo të një prokurori caktuar nëse një person që shpallet non grata nga aleati më i rëndësishëm strategjik i Shqipërisë, siç janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, tashmë edhe nga Britania e Madhe dhe në dokumentin e bërë publik nga Britania e Madhe jepen edhe emra konkret. Dhe këta persona duhen të rritur. Pra ty një vend po aq rëndësishëm në partneritetin me Shqipërinë, të ka thënë dhe edhe emrat e personave me cilët ti ke bërë korrupsion. Këta persona as nuk thirrën, ky person i rrugëve, dhe ata persona nuk thirrën.